Sot çmimet e derivatet të naftës në tregun kosovar sillen përafërsisht, lutem. 1 litër dizel 1,39 cent deri në 1,60. Benzina 1,27 deri në 1,39. Plus minus këtu ekziston, por mund të them vlerësisht se qytetarët tonë të Republikës Kosovës janë duke u furnizuar me çmimet më të lira në region. Përveç Maqedonisë Veriore, ju gazetarët, gjithmonë mirëni me Maqedoninë. Po Maqedonia, ju lutem, e ka akcizën më të ulët 22 cent. Sot Maqedoni 1,34 1 litër dizel. Shtoja edhe 22 cent, po del 1,65. Rritja e derivateve të naftës është shkaku i luftës në Iran, situata globale e cila është. Këtu është shkaku i kësaj, kemi këtu rritje derivateve të naftës. Presidenti Trump e vendos se çfarë çmime dhe si do të jetë situata në tërë globin me derivatet të naftës. Nuk ka krizë vetëm te ne në Kosovë, lutem, kjo është krizë në tërë botën. Për momentin është trendi në rrëmje. Nuk është e saktë se berza mbyllet në ora 22, atëherë dina në ora 22 se çfarë çmime do të kemë për nesër. Po gjithherë marketet, supermarketet e mëdha janë të lidhura me naftën se kinse nafta u rrit dhe çmimet janë rrit. Unë apeloj dhe besoj që edhe ata duhet ta kuptojnë se nafta është në rrëmje, nafta po bjen, po çmimet në markete nuk po bin. Ky është ai problemi shumë i madh. Rritja e biletat autobuset, unë i besoj që ata kanë arsye për këtë punë, po mos zguten sepse trendi është në rrëmje, besoj që çmimet e derivateve do të vinë në nivelin e duhur. Po ke informacion se do të rritin biletat? Po unë e thash, i lus ata që për momentin mos të ndërmarrin këtë gjë sepse derivatet naftës janë duke ra dhe biletat janë të arsyeshme. Po duhet me ra qysh do të me ra, me mundësitë që i kemë në Kosovë me rrogat me zane është pak shumë nalt, është nalt, dhe çdo sen që i hypet është keq për neve. Po nuk kem çare pa zhmong, do lëvizje që i kemi po që në kon pa nevojshme i kemi zhmong. Po është ka çmime normal. Bile ka gja shumë, bile janë rritë. Po që kemi bët tash, lartë vallaj bëllë. Shumë shpejt janë rritë, jo pak po shumë se. Po ka deklaruar Trumpi, po se dita është i këqyrë me apen gojna jo këta tontë. Me kushtet e këtu që i kemë na, është shumë shtatë. I ma e keqe është si dallon për shembull netin vend furnizuan. Një burim të Shqipni, kjo ka mas liri, fa kontrolin nuk e di. Po kjo është marri, është me lujt me popull, këtë krizë, po normal. E kanë atë tavanin, e kanë 12 cent fitim, s'kanë ma shumë, ta e kanë bodë së dush. As s'ka hymë në Itali, as Zvicë, shtetet shumë atë fort, as ka hymë të na që e kosh porti i Durrësit.